Assalamu alikum wa rahmatullahi wa abarakatuhu. Të dashur miqë, mirëse keni ardhur në shtëpin tonë, duke shpresuar të keni përfituar ditë shka nga shtëpia jonë, nga mësimet e fjallës a Allahut. Shpresoj dhe sot të, të, përfit, të përfitoni dhe të mësoni për Assalamu Selamu alikum fëmi dhe mirëse erdhët. Hoqë, assalamu selamu alikum dhe mirëse erdhët. Mirëse u gjitha, u alikum selamu. Hoqë, qëfar do të kemi sonte? Hoqë, do të kemi sonte? sonde do të flasim për surën Adiyat. Hoc, kush është kuptimi dhe komenti i kësaj sureje? Po. Allahu subhanahu wa ta taala thot: Bismillahirrahmanirrahim wal adiyati dhabha. Allahu subhanahu wa ta taala përshkruan tu mirësinë e kuajve. Thot Allahu subhanahu wa ta taala për kuajt të cilët nxjerrin zë kur janë në betejë, në për luftra. Felmurjeti kadha, ato kur i përplasin kamët kuajt në tokë, në zjerin shkëndia nga kalorimi pra që bëjnë kuajt. Felmu subha, ato bëjnë beteja dhe luftojnë, i befasojnë armisht në agim. Fe e thërë në pihi kur futën kuajt pra kalorësit me kuajt e tyre në fushën e betejesë, ngrihet pluhuri lart edhe e, ngrihet pluhuri edhe tymi i fushës betejës fa wasat nabihi jamaa kalorsit shkojnë me këto kuaj deri në mesin e armiqve të tyre pastaj allah subhanahu wa taala masi u betua allah subhanahu wa taala për këto kuaj edhe për kalorsit të cilët kalorojnë pra me këto kuaj Allah subhanahu wa ta ta'ala përshkruan gjendjen e kafirit. Innal insane li rabbihi lakanud. Me të vërtetë njeriu është mohues. I mohon mirësitë të Allahut subhanahu wa ta ta'ala. I mohon argumentet e Allahut, i mohon shenjat e Zotit, mohon ditën e gjykimit, i mohon mirësitë të Allahut subhanahu wa ta'ala. Wa innahu ala zalika la shahid. Edhe Allah subhanahu ta wa ta'ala e ta din se njeriu është mohues. Edhe vetë njeriu e pohon edhe dëshmon to. E dëshmon këto se i mohon mirësitë të Allahut, e mohon Allahun, mohon ditën e gjykimit, mohon madhështinë e Zotit. Wa innahu ala zalika la shahid. Wa innahu li hubbil khairi la shadid. Edhe po ta shikosh këtë njeri, pra kafirin, e don pasurinë shumë, endet më pas pasurisë, mendohet që të mbledh pasuri me çdo mënyrë qoftë ajo halal apo qoftë haram. E rëndësishme për të është që të mbledhet sa më tepër pasuria dhe të bëhet më i pasur. Wa innahu li hubbi al la shadid. Afala ya'lamu idha ba'thira ma fi qubur A nuk e din ky njeri se si do të jetë gjendja e tij kur të ringjallet edhe të dalë ky nga varri? Wa husila ma fi sudur Edhe të nxjerr Allah subhanahu wa ta taala gjithçka që ndodhet në mbretësinë e tij ta ta nxjerr Allahu subhanahu wa taala ata që mendon ky njeri ta nxjerr Allahu subhanahu wa taala në ditën e gjykimit për gjoksit të tij, për mendjes së tij, atë që ka menduar ky njeri për Allahun subhanahu wa taala, mohimin e tij, punët e këqija, veprat e ulta që i ka bërë ky ky njeri, sjellja e keqe, karakteri i keq, e të gjitha këto Allahu subhanahu wa taala do t'i anxhier ditën e gjykimit. Inna rabbëhëm, behim jo me idhin le xavirë, me të vërtetë Allahu Subhanu Ta'ala është i gjithë dishëm për të gjithë gjendjet, pra Allahu është i gjithë dishëm për kafirat të cilët e mohojnë Allahu Subhanu Ta'ala. Allahu Subhanu Ta'ala në këtë sure, ka shë të bukur dhe ka shë të mirë, përmend gjendjen e atyre të cilët i mohojnë mirësitë Allahu Subhanu Ta'ala. Allahu ju e për mirësitë më dhaja atyre dhe ata nuk e falendrojnë Zotinë, me ibadet, nuk ka adhurojnë Allahu subhanahu wa taala. Mirë po çfarë? Dëshirojnë shumë dynjon. I janë të dhënë mas pasurisë, mbas grumbullimit të pasurisë. Edhe vetë kafirat e dinë këto. E dinë se ata i mohojnë mirësitë e Zotit, e dinë ata se i mohojnë ditën e gjykimit, e dinë ata se i mohojnë llogarinë përpara Allahut subhanahu wa taala. Mirë po prap janë të shkujdesur prap janë ende në mas dynjos prap ende në mas dynjos nuk i kthehen Allahut subhanahu wa ta taala edhe të ndryshojnë rrugë, të ndryshojnë sjellje, të falenderojnë Allahun subhanahu wa ta taala, edhe të heqin dorë nga tafmaja apo mania për të pasur sa më tepër pasuri. Edhe ti nënshtrohen Allahut subhanahu wa ta taala të falenderojnë Zotin, të përkujtojnë mirësitë e Zotit, të falenderojnë Allahun me fjalët e tyre, me veprat e tyre e kështu pra të jenë njërës të sinqirë Allah, të Allahot të devotëshëm të përkushtuar ndaj Allahot. Me të vërtet, njëri është dëshmitar për vetën e ti. A e di se qëfar punë është ka, e di se qëfar mendon për Zotin e ti. Të gjithë të njëri e ka parasysh vetë, gjdo njëri e di vetën e ti. Se si është me Allahot, subhanotala. E di se qëfar punë ka punuar, çdo njeri duhet të allogoris veten e tij. A është prej këtyre njerëzve të cilët Allah subhanahu wa taala i përmend në këtë sura apo jo? Wa innahu li hubbil khairi la shadid. Afala ya'lamu idha bu'thira ma fil qubur? A nuk e di njeriu se si do të jetë gjendja e tij kur të ringjallë Allah subhanahu wa taala të nxjerr njerëzit nga varret e tyre në botën tjetër? Si do të jetë gjendja e tij kur të dalë nga varri i tij përpara Allahut subhanahu wa taala? a do të jetë prej atyre njerëzve të cilët kanë punuar punë të mira dhe janë të kënaqur me ato që kanë punuar, edhe do tjetë të jenë të lumtur e të qetë në botën tjetër kur dalin përpara Zotit, kur të ringjallen nga varret, apo do të jetë prej atyre të cilët janë të dëshpëruar dhe Allahu është mërzitur me ta. Allahu pra do t'i vendosë në ndëshkimin e ti në zjarën gjehenemit, pra kënjëri duhet t'a logarizë vetën e ti. Duhet të mësojnë se një ditë do të dalë për para zodit, do të rinjallet nga varit, do të dalë për i varit dhe do të japë logari. Aty, kur të dalin të gjithë njërzit, Allahu Subhanahu ta'ala në ditën e gjukimit, kur të gjithë njërzit të kenë vdekur, të gjithë, kur ndodhë kja meti që të vdesin të gjithë njërzit, në ditën e gjukimit, Allahu Subhanahu ta'ala, do të jap urdhër edhe do të dalin njerëzit të gjithë nga varret. Qysh tek njeriu i parë Ademi alayhis salam deri tek njeriu i fundit që të jetojnë në këtë botë. Në botën tjetër do të dalin të gjithë përpara Allahut subhanahu wa taala, do të çahet varret edhe do të dalin para Zotit. Edhe aty do të japin llogari. Zoti e di gjithçka. Allahu subhanahu wa taala di gjithçka që kanë punuar njerëzit në këtë botë. Këtë Allahu subhanahu wa taala e ka shënuar e ka shënuar edhe Allahu subhanahu wa taala e di çdo gjë. Edhe kur dalin njerzit përpara Zotit, aty do të mendojnë çdo njëri për veten e tij se si ka qen, si e ka kaluar këtë botë, çfarë ka punuar për Allahun subhanahu wa taala. Wa innahu afala ya'lamu idha bu'thira ma fi al-qubur wa husila ma fi al-sudur. Atë ditë Allahu do t'ju tregojë njerëzve ato që kanë pasur gjoksat e tyre ata ato që kanë pasur ata në zemrat e tyre. Do t'u tregojnë Allahu subhanahu wa ta taala çdo gjë që kanë pasur ata në mbrendsinë e tyre në zemër. Do të shfaqet atë ditë. Atë ditë do të dal gjithçka e shfaqur, gjithçka e hapur. Njerëzit do të do ta shikojnë, do të shikojnë punët e tyre, do të shikojnë se çfarë kanë pasur, çfarë kanë, mendu kanë menduar për Zotin, çfarë kanë menduar për ditën e gjykimit. Do të shikojnë se çfarë punësh kanë punuar në këtë botë inna rabbahum bihim la khabir. Me të vërtet Allahu subhanahu wa taala i di gjithçka çka kanë punuar njerëzit. I di çdo gjë, edhe ato që mendojnë njerëzit. Çdo gjë Allahu subhanahu wa taala e di. Kjo pra është komenti i surës. Hoxh, pse nuk e falenderojnë njerëzit Allahun dhe ti na shtrohen Sepse njerëzit nuk e njohin madhështinë e Allahut subhanahu wa taala, nuk e njohin Allahun ashtu si kur duhet. Nuk e njohin Allahun subhanu te ala me të vërtetë. Ta njohin se Allahu subhanu te ala është mbushtori, është më i madhi. Ai është krijuesi i gjithësisë. Ai është i gjithëdijshmi, ai është mbikëqyrësi që i shikon njerëzit. I shikon ata edhe kujdeset për ta. Ai është ai që i furnizon ata. Ai është ai i cili ka krijuar dhe i ka dhënë format më të bukura. Pra njerëzit nuk e njohin madhshtinë e Allahut subhanu te ala. Gjithashtu njerzit nuk njohin ditën e gjykimit. Nuk e dinin pse i ka krijuar Allahu subhanu teala, nuk e dinin se do të dalin një ditë përpara Allahut. Edhe për këtë arsye njerzit nuk e falenderojnë Allahun, nuk i vlerësojnë mirësitë e Zotit, nuk i nënshtrohen Allahut subhanu teala, por se ata janë në gabim. Nuk ka dyshim që janë në gabim. Edhe ata duhet ta falenderojnë Allahun, duhet ta njohin Allahun ashtu si kur e meriton Allahu subhanu teala ti nështrohen Zotit edhe të përgatiten për ditën e gjykimit që do të dalin për para Allahot, do të ngrihen nga varet e tyre, do të japin logari. Hod, a di e di Allahu se të shfar kemi në në mundje Po, Allahu subhanu të ala është i gjithdishëm. Zotit di gjithë që mendojmë ne. Gjdoj gjë që ne kemi në mendje, Allahu subhanu të ala e di. Pa logarit ti veprat tona, fjalët tona, gjithë që ne veprajmë. Allahu subhanu të ala e di gjdoj gjë, mos mendojnë në njëri se do të avojnë një veprim edhe nuk e shohin njërzit, edhe të mendojnë që edhe Allahu nuk e shë, sepse njërzit nuk e shikojnë. Jo, Allahu së përnë të shikon gjithë shka. Edhe kur jeti në vetëmi, edhe kur ty njërzit nuk të shikojnë, Allahu së përnë të ara të shikon. Jo vetëm që të shikon ty edhe të dëgjon gjithë shka, gjdo vej tonën, por se Allahu së përnë të di edhe qëfar mendon ti në vetën tonën. Pas këti komentit të bugur të surës që në bëri Hoxha, ka ardhur koha që ta mësojmë ato përmendësh. Hoxha, e filloj me mësimin e saj? Po, e filloj. E u billahi mine shëjtanir rajim. E u billahi mine shëjtanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم والعاديات ضبحا والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فَلَمُوَلِّرَاتِ لرات صبحا فأثرن به نقعا فأثرن به نقعا فوسطنا به جمعا فوسطنا به جمعا إِنَّ الْإِنسَانَ لِرَبِّهِ لَكَنُودٌ إِنَّ الْإِنسَانَ لِرَبِّهِ لَكَنُودٌ وَإِنَّهُ عَلَى ذَلِكَ لَشَهِيدٌ وَإِنَّهُ عَلَى ذَلِكَ لَشَهِيدٌ وإنه لحب الخير لشديد وإنه لحب الخير لشديد, لحب لشديد أفلا, يعلم أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور wa husila ma fi sudur Inna rabbahum bihim yawma idhil khabir Inna rabbahum bihim yawma idhil khabir Mashallah, shumë bukur e lezuat. Kush do të lezojnë tani surën? Meqën. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والآديات دبها فالموريات قدها فالموقرات صبحا فثمن به نقا فوسطن به جمعا إن الإنسان لربه لكنون وإنه ولذلك للشهيد وإنه لحب الخير للشديد فَلَالِيَ لَهُ إِذَا ذَابَ ثَرَ مَا فِي الْقُبُورِ وَبُسِلَتْ مَاءٌ فِي الصُدُورِ إِنَّ رَبَّهُم بِهِمْ يَوْمَئِذٍ لَّخَبِيرٌ ما شاء الله shumë mirë, lumt. Hoxh, kush janë dobitë kësaj sureje? Ja? Po, Allahu subhanahu wa ta ta'ala në këtë sure na tregon për vlerën e luftëtarëve në luftë rrugën Allahot. Tjetër, në këtë sure Allahu subhanahu wa ta ta'ala tregon për besimin e ditës së gjykimit. E, në këtë sure, Allahu subhanu të ala në tregon neve e, për momentin se si do të dalin njërzit nga varet e tyre edhe qëfar do të mendojnë kafirat. Po ashtu në këtë sure, Allahu subhanu të ala shërton kafirat të cilët e kanë lënë ditën e gjykimit, kanë lënë adhurimin Allahu subhanu të ala edhe janë dhënë vetë të mbas pasuris edhe ata nuk kanë as moral, nuk kanë as sjelje nuk kanë nuk sillen mirë me njerëzit se janë vetëm duke dhënë pas pasurisë tyre, nuk shikojnë të drejtat e jetimëve, nuk shikojnë të drejtat e të varfërve. Allahu subhanahu wa taala i qorton njerëzit, e i qorton ata të cilët pra janë në këtë gjendje që të kthehen edhe të ndryshojnë rrugën e tyre, të bëhen njerëz të mirë, njerëz të dobishëm mos të kenë vetëm dëshirë për të shtuar pasurinë e tyre, por se të përgatiten për ditën e gjykimit, ditën e llogarisë, edhe të sillen mirë me njerëzit. Hoxh, Allah ta shpërbleft që ishit me ne këtu në studio. Amin, edhe ju Allah ta shpërbleft. Edhe në këtë emision, si çdo si herë tjetër, këtu i erdhi fundi. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ne do të takohemi në emisione në vijim. Esselamu alikum wa rahmatullahi wa barakatuh.